Yeah, yeah, yeah. Minuta. For the Shawshank Redemption, si të thuash, of the meaning of the deep, do me thënë, yeah, yeah. Just a second, please. Më falë, si e thënë, vlerësoj në anglisht? Appreciate. Yeah, yeah, I appreciate this very much, do me thënë, it's a big pleasure for me, si të thuash, coming, coming, coming. Si, unë jam e babysitter, ishë folëm bashkë në telefonë. Si jeni, që në ke djallë, mendova se do ishte ndo një zonjë, e zëtë trashë, për shkak se pi cigare. Që për thuti më lënë, që për thuti më lënë. Shko, me zonjë nuk më ka ngatruar njëri dheri më sotë, mua zakonisht më ngatrojnë me anglezë, duke shënë se unë jam shumë mirë me anglishtë, po cigare në kam lënë ishë në klasë dytë, në lënë. E pjerë cigare që në klasë të dytë? Po, po, në klasë dytë, po në klasë dytë kam qënë 18 vjeqë, në lënë. Shëtë, dalë, të mërshme. Atër, mund të dalim direkt në temë? Pa tjetër. Mund të më flasësh për eksperiencat e tua si babysitter? Po, shkot të të shpjegoj, do me thënë, si lindi, do me thënë, zanati im, si fillim. Isha duke e co rrugës, i mërzitur, si zakonisht, se unë jam shumë i mërzitur, edhe pëthoja alfabetin anglisht, A, B, C, D, F, G, A, J, J, K, L, M, N, kur fap, ndalon një gru në rrugë, edhe më thëtë plutën dhe mund më mbësh pak karocën, më thëmë, se s'ma ndze brendat e dyqani, sa të blej kile domate. Pat një orë, më falë, më doli, pat një orë fare? Po se unë jam tip që të falë shumë besim, do me thënë, këshu si natyre, e kuptan, plus që duke më shjame dhe mirë me anglishtën nga vizualitetin. Po, më lalit është në të mbajon, filloj fëmija të qande, po s'po përshon të fare, më lal. Po se s'to një, normal. Ndoshta mund të jetë edhe kjo, për nuk e besoj, se unë jam shumë paqësor si natyrë. Dhe nëse, doli nga dyqani, ky vazhdon të qante akoma. Unë tani me intuitë kuptova që i dhimte, o dhëmbi 7, o dhëmbi 6. E edhe shumë duket probleme me dhëmbët, u se mirë dhe, ta qënë të dentistim, thëmu, që pëthuti më lalit është? Që dentisti pëthuti më lalit? Ja, e shumë dhëmbi në lalit është me pe, lidhim një njët e dhëmbi djalit, njën tjetër të perit e lidhim të dera, dera bam dhëmbi kërcë. Au! Bravo! Shurë reagoj edhe ajo, shurë reagoj edhe ajo, betohem. I thashun, që fëse zdove se, i thashun, mund t'ja thithim edhe me fshes me korendi, thash. Por që mos marrë pjesë ligjit. E të mërshme. E të mërshme, tha dhe ajo, pra, mirë, thash, si përfundim, ja ishun me apse birre, i thash. Edhe hedhim, o djalin, o dhëmbin, që ati, del një dhëmb. E ke seriosisht, apo bën shaka? Atere, me fëmijët e mi nuk ka kështu shakash dhe eksperimentesh. Në regull, mund t'ulesh pak se duat flasë. Pa tjetër. Regulli parë, fëmijët e mi ruajnë 24 orë me kamera, kështu që asë mos se qonë në përmënd që ti prekësh me dorë. Jo, për zbet fjallëm. Nuk bet fjallë që ti prekë me dorë, do me të. Në regull. Po, mam, jo, nuk hajë të rëra. Jo. Hajë, ma hajë, se ka kalcium. Hajë. Që qëjtë për djallë? Interesant. Regulli 2. Dikën këtë fëmijësh? Besoj se nuk e ke problem që e dinë anglisht, do me thënë. Jo, as pak, jo. Unë dikë të këngën, do me thënë, baby boy, you stay on my mind fulfilled, my fantasy, so na na na. Baby boy, hopa mami, you stay on my mind fulfilled, my fantasy, e tjerë, tjerë. Sa ko kisha pa, ua, më falë. Më doli e gjitha për jashtë. Kam 8 vjetë që të gjoj vetëm twinkle, twinkle, little star. E bukur është edhe, për është që ke vjetër. E, ke drejtë. Atere, regullit 3, po që është shumë i rëndësishëm, nëse del gjiro me fëmijët e mi, nuk duhet t'i flasin asnik të panjori. Do më thënë, nuk ka nga këto gratë që duan të blinë domate në përmarkete. Ja, zbe fjallë. Shiko, do më thënë të tregoj si funksionon gjiro e ime. Unë vajzën e mbaj gjithmonë kratë majtë. Djalin e mbaj gjithmonë kret djathë, edhe duke e cu rrugës fa pishkëmbej në njerë shumë për të kryuar pak i laritet, se unë jam shumë tipi laritios, në më të nësë të thuash. Pas ke pasur edhe fëmirime, sa duket shumë interesante. Po, si a bën kote, po pyes, me tre fëmi, se kam tre. Që pëthuti me lel? Që pëthuti me lel, se shpik problemi me lel? Të voglën, e lidh me i litar gjatë këtu dhe bele, unë që kur bëju këto të mijat këshu, edhe të rëzohet pak, se po si do lishu një gjek, si do bëjt e zonja vetës nesër pres nesër një, do me... E të mërshme, po shpërthej. Më falë, për këto, sa paguashti për këto shërbime? Unë zakonisht marri 100 që, se të thuash, po duke qënë se bëjpunën shumir, marri 200 që. Duke qënë se ti ke 3 fmi, ty do të këpusi 300 që unë. Gjithmonë, pound, pound, se duke qënë se jam mirë me anglisht. Po, pra po, duke të qartë. Atëherë, unë kam shumë dëshirë të më zhdukesh nga sytë tani. Se lidhja militarë të duke ty punë e mirë, nuk e kuptoj. Tani! Që pëthu ti më lëllë? Që për dhuti me lëllë, ti mund të më refuzosh si njëri mua, për jo si profesionist, OPQRST ju me këta njërë. Keshë të drejt, po, mund të mbaje për brënda këtë dhe të thosha, thjesht nuk jam e interesuar, por nuk dua.
Po mirë dhe? Po këto fjallët që nëzirë për jashtë, a thuaj anglisht pak të në pak kulturë fare. Yeah, yeah. Coming of the dipping expectation for the authorization of... Yeah. Ja, e zgjidhëm edhe këtë halë. Të mërshme. Tani, dua të di, vetëm unë nuk e kam kuptuar fletën e votimit, apo ju ka ndodhur dhe ju? Në skenë do vinë analistët edhe mendoj se ata din diçka më shumë edhe mund nga sqarojnë dhe ne popullin e thjeshtë. Analistët! Analistët!